Asti? Asti gjezua. Do shkoj unë. Ama Allah edhe ti. Jo dhe jo. E di që e shpini të gjithë. Por Ganiu është më i sigurt. Unë jam kurier dhe atje s'mund të shkoj njëri tjetër. Gani, bëj gati kujt. Goditja ishte e beft. Ishte ai im shoq. Sa ndryshe pata menduar unë takimin e parë me të. Kuajt janë gati? E po, me lejo gjanure. Si ti quaj? Bele. Që lezër ke? Njëzë të vetëm. Mund të jesh andej nga do të qkosh. Tani do të kesh dy. Merri bi. Merri. Këto i kemi më të mirin e peshqeshëve. Kam 3 djem dhe mu bët 4. U dhe mbar dhe u pjeqin për së shpeti me Shqiprit e lirë. Po, vëndrin si kurse pash. Nisu nisi keni për të bërë rrugë, pa ke kota shosh.